Pas u lidh mos me ligjëratën, vazhdojmë me pyetje inshallah se na kanë ardhur. Pyetja e parë, Selam aleikum hoxhë. Kam një pyetje rreth abdesit dhe Kur'anit. A lejohet me lexu Kur'an pa abdes? Dhe a ka dallim mes leximit prej telefonit dhe prekjes së mushafit, librit të shenjtë Kur'anit? Nëse ka mendime të ndryshme të dijetarët, cilat janë dhe cili është mendimi më i saktë? Allahu ju shpërbleftë me të mira dhe ju ruajtë. Wa alejkum es-selam wa rahmetullahi wa barakatuh. E gjithë çështja sillet rreth një ajeti Kur'an, në të cilin Allah subhanahu wa taala duke folur për Kur'anin ka thonë la yamassuhu illa al-mutahharun. Nuk e prek atë, pra Kur'anin për emri është atë Kur'anin illa al-mutahharun përveç atyre të cilët janë të pastërt. Dhe nuk ka transmetime të sakta pastaj që nuk bën me prek Kur'anin pa shkon me abdes. Por krejt çështja sillet rreth kuptimit dhe komentit të fjalës së Allahut la yamassuhu illa al-mutahharun, nuk e prek atë Kur'anin kërkush tjetër përveç se nuk duhet me prek përveç se duke qenë i pastërt. Disa prej dijetarëve kanë thonë, fjala e Allahut subhanahu wa taala la yamassuhu illa al-mutahharun, nuk e prek atë përveç se ata janë të pastër, është fjala për Kur'anin, mushaf, i cili është në Leuhi Mahfuz, komplet sikur që e kemi na në duart e tona, për shkak se Allahu subhanahu wa taala Kur'anin e ka zbritën dy herë. Një herë e ka zbritën komplet deri në Leuhi Mahfuz, Edhe një herë pastaj e ka zbrit pjesë pjesë deri te Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem brenda 23 viteve, sikur që gjindet sot në duart e tona. Dhe një pjesë e komentatorëve thonë kur ka thonë Allahu nuk e prek atë Kur'anin kërkush përveç se ata që janë të pastër, është fjala për Kur'anin që është Leuhi Mahfuz, që ata e prekin vetëm melekt edhe nuk ka drejt me prek dikush tjetër përveç melek, përveç melekëve dhe melekt janë të pastër. Ata, ose këta dijetarë që e kanë këtë mendim se nuk o fjala për Kuranin që e kem na, po o fjala për atë Kuranin që është në qiell, edhe atë që e presin e prekun melajket, argumentohen me hadithin tjetër të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë Ebu Hurejrës. Në rast prej rasteve Ebu Hurejra radiallahu anhu ka qenë duke ecë rrugës, edhe duke ecë Ebu Hurejra ka ardhë qasaj rruge pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Ebu Hurejra e ka thy rrugën edhe ka ik mos me e taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu ka thirrë o Ebu Hurejra, nalu, pse po ik? Ebu Hurejra ka thonë o i dërguari i Allahut, unë kesh xhunub, edhe nuk i papastër, edhe nuk dashta që me e prek të dërguarin e Allahut duke qenë unë i papastër. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka i thënë Ebu Hurejrës, o Ebu Hurejre, besimtari nuk ndytet, besimtari nuk bahet i papastër, kurrë, se ai është i pastër në imanin e tij, edhe nëse ka papastërti fizike, është i pastër në shpirtin e tij, në imanin e tij. Dhe kjo është e saktë. Për shkak se në surën Teube Allahu subhanahu wa taala kur ka folë për mushrikët ka thonë innemel mushrikune Nexhes, mushrikët janë fliqësina, ata edhe me la, me sapune, me turli farë mjeti të pastrimit, ata apet mesin nexhes. Se nuk është problemi në të jashtme që janë të flliqtë, ata janë në shpirtat e tyre, në shirkun e tyre, në kufrin e tyre, në mbrendësinë e tyre janë të flliqtë. Dhe kjo pjesë e dijetarëve thonë bën me prek Kur'anin edhe pa abdes besimtari për shkak se besimtari është i pastër në aspektin e imanit dhe në aspektin e shpirtit, në aspektin e besimit. Mendimi i dytë i dijetarëve që unë mendoj se është më i saktë, është mendimi se nuk duhet me prek Kur'anin që është mushaf pa abdes. La yamassuhu illa al-mutahharun, nuk e prek atë askush përveç se ata të cilët janë të pastër dhe i pastër në nivelin më të lartë është besimtari kur është me abdes. Dhe këtë mendim e kanë gjithashtu pjesë e madhe e dijetarëve dhe mendoj që është mendim më i saktë. Por me kusht me bë sqarimin se është fjala për Kur'anin i cili është veç Kur'an, s'ka kurrgjë tjetër, as nuk ka tefsir mrena fletave, as nuk ka përkthim, as nuk ka kurrgjë, është veç Kur'ani, që është mushaf, që ta nuk lejohet me prek pa abdes. Kurse nëse është përkthimi, edhe i ka e gjitha faqet e Kur'anit normal, po ka edhe përkthim, ky nuk llogaritet mushaf, këta bën me prek me dorë. Gjithashtu këtu hin edhe telefoni, nëse e, e ka Kur'anin në, në telefonin e vet, me kap me e shfletue, Me duke mos pas abdes, mendoj se është e njëjtë sikur me e kap Kur'anin ose tefsirin, Kur'anin që është me tefsir edhe bën me prek, nuk ka problem, Allahu a'lem.